në Shqipëri. Sigurisht që vendim pavajësie, edhe pse duket vështirë nga apeli, do ta vinte përballë zgjedhjes, si shta edhe kapri Belerin, pra Himarën apo mandatin e eurodeputetit. Por gjithsesi, çfarë duhet ndodhë Himar? Duhet të shpallet në zgjedhje parakoshme Himar? Në qofë sa i bën betimin si eurodeputat atje, po pastaj se s'mund bajmë. Nuk ka, nga ekspertët më thanë sot që njofin Parlamentin Europian që nuk mund bajt dy mandate, që kanë permanente, ta. Edhe nuk mund bajt, si puna deputetit tonë, që nuk mund bajt dy mandate, dy funksione, nuk mund bajt dy funksione. Tani, se këto zgjedh, se ta ka apre e do zgjedh, nuk e do zgjedh, pyshti i Belerin tani, nuk e di unë atë po, nuk parë për sifrë. Por, njerën të ta lërë, në qofë se lërë i man eurodeputetin, dhe lë Himarën të kemi zgjedhur para kohë, por kjo zgjidhet më datës 7, jo më përpara. Okej, okay, për të anës ligjore kemi edhe një çështje. Duket se me 7 kanë vendimin, nuk e di tamam, ha. Politike. Datën 14 qershor, bazisë së ditës është apeli, mos ka poja apo jo. Duhet para apeli një herë. Gjithsesi, duke mos e parajgjuar apelin, vinte politika. Që është prente, si shtë është në këpon, 14 qershor. Shqipëria i bie, kështë si qemi sot, të mbaj një euro dhe përre të burg. Politikisht, cilë është ndërpretimi kësaj? Në qëpë se ka shke ligjin, se kjo është telbi. Pra, ne nuk duhet kemi dy standarte për një qytetarë zakonshëm edhe për një qytetarë të jashtë zakonshëm. Pra, këtu, pra ne po them që kjo është një rast shumë mirë për të parë sa këllë që ka drejtësia shqiptare për të zbatu ligjin. Nëse intimidohet dhe pasaj del që kur je eurodeputet se ke shkel ligjin, po kur je qytetarë zakonshëm e ke shkel ligjin, atëherë këtu nuk ka arsye edhe për ne që besojmë kë reformën e drejtësisë, më të kemi në edhe besim ky sistem. Ka për çfarë votuan Belerin? Mendon që se Burgosia është e mbyllur ajo. Burgosia e tij e bëri eurodeputet, e futën në listë mbyllur pra ajo. Pra, Beleri votohet për partinë. Beleri është kosha pastaj. Edin ata më burr këtë punë kanë bërë. Beleri i detyrohet shumë. Është listë mbyllur, po të jetë super e mbyllur, edin ata më ajër sistemi i tyre. Edhe një herë votohet për partinë, nuk votohet për Belerin, është votuar për partinë. Po dikush e ka vënë atje në listë, ka dhe listë preferencës, ka dhe vota nominale. Parti pa njerëz nuk ka. Pa kërcësi ka kjo më ç'është tamam. Rama e krijoi shansin e jetës Belerit. Praktikisht e bëri hero. E bëri hero dhe